shkojmë tani në New York, do të jemi me Sebastian Tina, ai është valtar në shkollën Mëso Shqip, është dhe mësues i shumë të rinjve të cilët janë bërë bashk në fakt për të vazhduar me traditat, kulturat e gjuhës shqipe, po ashtu për të mësuar gjuhën, vallet popullore, na ka bërë përshtypje në fakt. Përshëndetem fillimisht me Sebastianin, pastaj të tregoj se çfarë ka qarkulluar në rrjet dhe është bërë shumë virale. Të përshëndes Sebastian, faleminderit për kohën. Jemi drejt për së drejti nga New Yorku dhe të kemi çuar pak herët sot, por përpara se të diskutojmë të mësojmë diçka më tepër rreth punës tuaj prej 10 vitesh aty në shkollë dhe për 10 vite të qëndrimit në New York për të bërë bashkë gati 200-250 fëmijë të rinj, të cilët janë të dhënë për pas gjuhës shqipe për të mësuar kulturën, traditat shqipe. Kemi një video të shkurtër. Këta të rinj, të veshur me kostume popullore, qarkullojnë në rrugët e New Yorkut dhe pyesin të huajt se me kë ju ngjasojnë, a kanë ndonjë informacion rreth origjinës së këtyre kostumeve apo jo. Ndjekim pak sekonda dhe kthehemi. Excuse me, sir. For a dollar, where do you think that these clothes are from? Georgia. No. How about Latvia? Not quite. India? No. Bangladesh? No. Or Ukraine? In Eastern Europe. What do you need for me? What? Guess the country. You, Aleben? What? Eastern Europe, but I'm trying to figure out Bulgaria, Albania. Dikush do ta gjente dikur në një moment të caktuar, por gjithsesi grupi do bëj një provë tjetër. Janë video të cilat qarkullojnë në TikTok apo në Instagram me këta të rinj të cilët janë pjesë e shkollës Mëso Shqip apo jo, Sebastian? Po. Po. Ndërkohë, gjatë kohës që të bisedojmë, regjia do të na shoqërojë edhe me një kolazh vallesh që ata kanë mësuar përgjatë këtyre viteve, gjithmonë me ndihmën tuaj. Më thuaj sa kohë keni që bëni bashkë këta të rinj, të cilët ndoshta nuk e njohin mirë shqipen, se i pash që jo të gjithë mund të flisnin shqip. Kishin ende për të mësuar. Atëherë, unë jam pjesë e shkollës Mëso Shqip prej 7 muajsh. Edhe shkolla dhe më thënë është e hapën që në prillë të vitit 2022. Është një nërë shkollat, po them, ma të reja për ma të mira dhe ma të kompletume, që kam pa deri tash, që kam pas si tush rastin me punu me shumë tila. Në këto 10 vite që keni aty, po. Për sa i përket vidjes, tanë ata fëmijë që kërcejnë me ne, dhe më thëmë, prej nga mosha 4, kallet që fillojnë 3 vjeç, deri në moshën 22-23, të ta ne flasin shqipen, dhe më thonë perfect, më thonë menja se janë lirrit në Shqipëri, por e thonë anglisht për arsye, për t'ju, nuk e di se si me ta thonë, dhe më thonë, edhe me TikTokun e me kështë, dhe më thonë, për dash për shku virale, se për dhe qatë, dhe më thonë, edhe nga që po fliqin me Amerikan, janë mënu me ba anglisht. Por ta premtoj që shqipen e flasin nëse një ditë në të ardhme mund të kemi një lidhje ose një intervistë me ata ne flasin shqipen si me thënë në një gjimnaz Tiranës. Më vjen mirë, më vjen mirë. Aty përveç se bëhet mësim me libra shqip, përveç se impenjimeve të tyre ditore në shkollat amerikane, këta fëmijë i kushtojnë në ditët caktuara të javës i kushtojnë kohë edhe mësimit të gjuhës shqipe në mënyrë të rregullt, por edhe të valeve tona. Po. Kjo është. Janë po shohim moshën 10-13 vjeçare. Po, domethënë ne çdo dile nga ora 9:30 po them deri mbasditet. I kemi të ndarë në 4 grup mosha. Domethënë fillojmë nga mosha 4 deri në moshën 6. Masane nga 7 deri në 9-10, 10-14, edhe atëherë më thosha grupin profesional që është nga 14 deri në 30, se nuk po largoj as vetën nga ajo. Nga që kemi shumë njerëz që, do të thonë, kërcejnë edhe pas moshës 22, pavarësisht se ajo është vunë si limit moshe, por kemi shumë nga ata që preferojnë me kërcy edhe mas moshës 22. Pa më thuaj pak sa të interesuar janë të rinjt për kulturën, traditat, valet, shqipe. Duke që se kanë lindur, janë rritur aty. Po, fillimisht besoj të
pak të nbazu në eksperiencë që kam pas me njerëz. Fillimi është, dhe më thënë, iniciativa shtysa prindve për të sjellë fëmijën aty. Edhe momentin që i sjell aty bashkohen me njëri tjetrin, krijojnë shoqëni, krijohen ato rrethet sociale, dhe më thënë, me njëri tjetrin e kështu. Dhe mas tani fillojnë duke sjell njëri tjetrin. Unë kam mban shumë përshtypje, të paktën për nxënësit e shkollës më së shqip, se është mosha 14 deri në 22, që paktën të paktën flas për këtu në Amerikë janë mosha që janë më dhënë mas social media apo këtyne lojrave online e kështu. Edhe kemi numrin më të madh, domethënë tana grupet, ke grupi 14 me 22, mendoja që s'do kemi aq shumë. Po se është mosha adoleshencës, ka të tjera. Po, është mosha adoleshencës, duhet me luajt futboll, duhet me luajt këto video games që janë këto. Por i surprizum kur kam pa që kemi gadi 80 në atë grup mosh. E aq më tepër, edhe orari që ne zhvillojmë klasën, nuk është shumë i përshtatshëm për atë moshë, por e kam vënë që ajo si pengon absolutisht dhe e kanë arritur duke sjellë njëri tjetrin. Sigurisht që është edhe merita e familjeve të tyre, të cilat i shtyn për absolutisht. Për të vazhduar këtë traditë. Ata prini ka domethënë se to është pjesën më të madhe. Thash edhe më parë, domethënë është fillimisht ka kanë shtysë e prindve, për tesh edhe më thon baba nana, hajde se nuk do na më shku më atë shkolla, ata thonë jo, se kam shoqnin, kam këtë, kam ata, dhe më thonë, ka një mje një arsye për me nëjë bashkë me njëri tjetrin. E të sta detyrosh dhe ta imponosh një adoleshent që të vi të lërë po, obligimet e tyre ditore për të mësuar valet Shqipe. Nga cilat qytete apo zonat të Shqipëris dominojnë më së shumti këta të rinjë? Dhe sa e përshirës për ju që të mësosh valet të zonave të ndryshme, veri, jug, po, që të jemesme? E vërtet, të shi, shkolla më së Shqip është, si tush, produkti i tre shoqatave, shqiptaro-amerikane, është shoqata Kraja, shoqata Ulqini, si dhe shoqata Ana e Malit. Pra, këto tre shoqata i përkasin shqiptarëve në Malin e Zi, në zonën e Ulqinit. Dhe do thosha që 80% e fëmijëve janë nga këto zona, por kemi pas, domethënë sidomos regjistrimet e semestrit të dytë për këtë vit, kemi pas shumë nga Kosova, kemi pas shumë nga Dibra, nga Shkodra, nga Tirana, domethënë ka fillu si diçka pak a shumë lokale, për tash është bo mbar shqiptare, tan ata familjarë që e kanë mundësi me i prunë fëmijën aty, sepse është edhe puna lokacionit, a din, por do më thonë i kemi për i tana zonave, për i tana rrethëve Shqipërisë. Dhe më vjen mirë që diaspora, komuniteti shqiptar, veçanërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është kaq i konsoliduar, është solid dhe shohim edhe teksa organizohen aktivitete për festa të caktuara të Shqipërisë, janë gjithmonë bashkë. Edhe në shkollat të tjera me të cilët kemi biseduar, edhe në komunitetet të tjera, gjithmonë i shohim bashkë dhe shumë të afërt krahasuar me diasporën e shteteve të tjera. Po, këtu të shi është edhe distanca që jemi, dhe më thënë jemi pak më largë se të në tjertë, edhe këtu po nuk e majtë e fërtë, dhe më thënë, thëmë në janë nga veriu, po e letë la, dhe më thënë, po që se u largove pak, po që se fillën e ftohet pak ajo dëshira me mu bashku ose me bashkëpunu, mund shkoj një vit, dy e dhe shkon duke u zbe. Por, jam shumë i knaqin me thënë drejten, jam shumë i knaqin me qa shof këto kohët e funit, dita ditës ma shumë shofim shqiptar nga gjithdo trev, që i bashkohet shkollës, jo vetëm që i bashkohet shkollës, nuk është se i bashkohet shkollës, i bashkohet komunitetit, i bashkohet, i bashkohet, po, i bashkohet gjakot vetë, dhe më thanë, edhe kjo është me vërtet më vlerësu, edhe jam shumë i gëzuar se një pjesë e nxënësve që vinë, janë, si thosh, në moshë shumë të vogël, edhe do të thonë bëj shaka kaj herë, po them, imagjino, do të thonë, do ta kemi këtë njerëz për 10 ose 15 vite të paktën, e ke parasysh deri që të shkojnë në universitet e kështu, edhe është me vërtet një knesi e madhe kur shprehin që e bjen fëmijën me tan pasion, me tan dëshirë, thotë, të lutem më mëso. Do të thonë është të lutem ma bashko bashkë me grupin tjetër shqiptar për të
Ata rriten, marrin drejtimet e tyre në profesione të ndryshme, por me vete kanë gjithmonë një copës Shqipërie, me kulturën, me traditat, me gjuhën mbi të gjitha, që më vjen mirë që edhe këto shkolla që janë hapur sigurisht që ndihmojnë për të ruajtur të gjitha këto vlera tradita kombëtare shqiptare. Përveç se punës si mësues vallesh, me çfarë merresh tjetër në këto 10 vite që ke qenë në Amerikë përpara se të shkoshi? Për vetëm punën së vallës, unë jam edhe një, po them, koleksionistët e rritë etnografisë shqiptare. Dhe pastaj, përveç asaj, bëj një punë shumë të thjeshtë, shumë si thush, si çdo shqiptar. Si çdo shqiptar, punoj në residential building, do më thanë edhe në një banesë rezidenciale, nuk e di se si thuhet tamam në shqip. Po, e vërtet. Edhe është një punë e thjeshtë, është një punë, jam shumë krenar për punën që bëj. Jam shumë krenar për këtë vit, 10 vite që kanë në Amerikë, sa kam arritë me kriju, edhe jam shumë i lumtur edhe për atë që a shumë për pare, se që a mundi me kriju. Edhe më nohem aqë sa kam mundësi me kenë i shqiptari denjë, me bani gjanë, qoftë në përmjet valës, qoftë në përmjet etnografisë, me bani diqa që nesër, mas nesër brezi që vjen, me pas si të tush një pik aty që... Ti referohet, që është mësuar Sebastiani. Po i referohet, me filloj këtu dhe... Po Sebastiani, po shumë si Sebastiani, e kupten? Për të lëndë vikimin të uajnë. Të drejtën, sidomos këtu në Amerikë, iniciativa tila janë të pafundme. E vërtet është, kemi patur mundësi dhe t'i njohim këto iniciativa. Të falenderoj shumë për kohën, juroj punë të mbarë edhe ditë të bukur. Shumë falenderit juve. Falenderit Sebastian, falenderit edhe të rive që na mundësuan videot, ndërko, falenderit juve për vëmendjen tuaj në ditën e sotme në programin Rezedil, e shihemi nesër në ditën e verës, kalofshi bukur.